Sa po dolëm nga mbledhja e këshillit ministrave, e cila mori në shqyrtim projekt buxhetin për vitin 2023. Gjatë vitit 2023, neve parashikojmë që ekonomia shqiptare të rritet me një normë prej 2.6% në terma real dhe 5.7% në terma nominal. Nga ana tjetër, ne parashikojmë që gjatë vitit ardhshëm, inflacioni, i cili ka qenë kryefjala e këtij viti dhe e shqetësimeve të lidhura me rritjen ekonomike të këtij viti, të filloi të ngadalësohet, duke arritur në një nivel mesatar prej 3.6%. Ne, nëpërmjet buxhetit që sapo prezantuam dhe miratuam në Këshillin e Ministrave, do të vijojmë që gjatë vitit të ardhshëm të kemi një konsolidim fiskal, duke reduktuar nivelin e pritshëm të borxhit publik, duke reduktuar normat e deficitit dhe duke parashikuar një balancë primare pozitive. Sigurisht që si nga kau i të ardhurave dhe nga kau i shpenzimeve, projekt buxheti që sapo dorëzuam reflekton këto parametra makroekonomik. Në lidhje me këto parametra makroekonomik, kemi disa skenar. Këto parametra parashikojnë një recesion teknik të vendeve të Bashkimit Evropian dhe kjo është arsye pse ne kemi ulur parashikimin për vitin 2023 nga mbi 3% që e kishim në fillim të këtij viti në 2.6%. Megjithatë, ne marrim parasysh që rreziqet që lidhen me parashikimet për vitin e ardhshëm, janë në krahun rënës dhe ky projekt buxhet do të bëjë të mundur që të gjitha ato rreziqe të krijojnë hapësirat e duhura me qëllim që ekonomia shqiptare të përballojë të gjitha rreziqet që lidhen pra me këtë parashikim në një formë të dur dhe solide, duke krijuar hapësira për çdo goditje që mund të vijë në të ardhmen. Projekt buxheti do t'ju prezantohet në detaje nga në javët në vijim, qoftë në për komisione parlamentare, qoftë nga ministritë e linjës, për çfarë parashikon ky projekt buxhet si zëra kryesor. Ajo që unë mund të them sot është që ky buxhet do të vijojë të mbështesë energjinë elektrike, pra mos rritjen e çmimeve të energjisë elektrike për konsumatorët familjarë dhe për bizneset e vogla, dhe gjithashtu do të vijojë të mbështesë ato kategori të shtesave në nevojë në bazë të vendimeve që ne tashmë kemi marrë për të ruajtur të pandryshuar apo të afektuar sa më pak buxhetet e familjeve shqiptare, buxhetet e bizneseve shqiptare. Faleminderit. Keni pyetje? Zonja Ministër, Gjys 124. Zonja Ministër, ju njoftuat në miratimin e buxhetit për vitit e ardhshëm. Po përse i përket amnistisë fiskale, është parashikuar dhe amnistia fiskale të miratohet nga qeveria dhe të kalojë në kuvend brenda këtij viti, pra deri në fund të vitit? Së pari, faleminderit. Faleminderit për pyetjen. Amnistia fiskale është një ligj krejtësisht i veçantë, i cili nuk është parashikuar në projekt buxhetin që neve sapo miratuam. Ne kemi thënë në mënyrë të përsëritur që ky është një ligj i cili është ende në konsultim publik me partnerët ndërkombëtar, me të gjithë palët e interesit dhe nuk kemi ende një datë për miratimin e këtij ligji. Ne sigurisht që po punojmë në mënyrë që paralelisht me ligjin dhe projekt ligjin amnistisë fiskale të hartojmë të gjithë bazën nën ligjore, pra gjitha aktet nën ligjore, me qëllim që kurdo që të arrim në një produkt final, në një ligj final, të kemi gati dhe të gjithë infrastrukturën, jo vetëm për miratimin e ligjit, por edhe për procedurat e kërkuara nga administrata shtetërore për zbatimin e këtij ligji. Euronews Albania, zonja Ibrahimaj, pak më parë ju ishit pjesë e një takimi të thirrur nga Presidenti i Republikës Bajram Begaj të Këshillit të Sigurisë Kombëtare me fokus tek sulmet kibernetike. Cilat ishin konkluzionet që nxorët nga ky takim, duke qenë se ishte edhe me dyert të mbyllura? Faleminderit. Faleminderit për pyetjen. Në fakt është roli i Presidentit të Republikës që të thras Komitetin me Sigurisë Kombëtare për çështje të ndryshme. Neve diskutuam për çështjet e momentit të sigurisë kibernetike, ku çdo institucion raportoi mbi masat e marra, mbi nivelin e goditjes dhe mbi masat që do të merren në vijim me qëllim përballimin e situatës që kemi kaluar, por dhe parandalimin të atyre sulmeve që mund të vinë në të ardhmen. Faleminderit.
Përshëndetje, një vendim tjetër I qeverisë të fakt ka të bëj me një sezon që nuk është ky që jemi, me aq më tepër që bieshi në momentin që flasim, jemi në vjeshtë, përgatitemi për dimër, po kështu qeveria po përgatitet edhe për sezonin e ardhshëm veror, në një kohë rekord si asnjëherë përpara, kaluam vendimin e Këshillit të Ministrave për disa ndryshime në rregulloren e menaxhimit të stacioneve të plazhit, sepse nuk do të mendojmë për plazhin kur pushuesit mendojnë për plazhin, po të mendojmë më përpara për të marrë gjitha masat e duhura me qëllim që sezoni I ardhshëm të jetë edhe më mirë se sa ky që kaluam. Praktikisht një ndryshim që vlen të përmendet është ndryshimi I kufirit minimal të stacioneve të plazhit publike që do të menaxhohen nga bashkitë, ndonse këtë vit në total 50% e parcelave të plazhit të parashikuara nga bashkitë bregdetare ishin publike, minimumi ligjor ishte 20% e ngritëm në 30% me vendimin e sotëm, do të vazhdojnë kontratat e lidhura të jenë të vlefshme edhe për vitin tjetër dhe për kohëzgjatjen e lidhur, por ndërkohë e rëndësishme është themi që nga këto kontrata, të cilat kanë vlerë për pushtetin vendor, mjafton të përmendim faktin që 208 milion lek u mblodhën nga bashkitë në vitin 2019, 505 milion lek janë mbledhur të ardhura vetëm nga menaxhimi I stacioneve të plazhit për vitin 2022. Janë të domosdoshme edhe për të siguruar funksionimin e bizneseve private, por edhe sidomos për të garantuar monitorim, mirëmbajtje, pastrim dhe nga ana tjetër do të futen për vitin që vjen dhe dy masa shumë të rëndësishme që kanë bëjnë me turizmin detar, siç është stacionet për parën herë, fillon dhe zbatimi I stacioneve të ankorimit dhe të bregëzimit për mjetet lundruese dhe me këtë rast dua të bëj të ditur që për vitin që vjen aplikimet në sistemin online për stacionet e plazhit fillojnë me datën 1 nëntor. Pra, gjithë procesi përgatitjes sezonit të ardhshëm do të kryhet brenda vjeshtës dhe dimrit të vitit 2022. Faleminderit. Besoj se ka pyetje. Në përshëndetje, sot në mbledhjen e Këshillit të Ministrave u miratuan dy vendimet, të cilat në fakt synojnë pikërisht përmirësimin të gjithë sistemit të qëndërzuar të menaxhimit të çështjeve të drejtësisë penale për të mitur. Në Ministrinë e Drejtësisë është ngritur vitet e fundit qendra e parandalimit të krimit të të miturve dhe të rinjve, që synon pikërisht jo vetëm përmirësimin e gjithë sistemit të trajtimit të të miturve në konflikt me ligjin në përputhje plot me kodin e drejtësisë penale për të mitur, por gjithashtu synon të ngrihet një zinxhir të qëndrueshëm dhe funksional për funksionimin e gjithë organeve lizbatuese në ndërlidhjen e tyre në funksion të parandalimit të recidivizmit. Në këtë kuadër, sistemi I cili është krijuar tashmë dhe është në funksionim, është garantuar që të ketë gjithashtu akses përveç organeve lizbatuese, përfshirë këtu prokurorinë, gjykatën, natyrisht organet e policisë, institucionet e vojtjes dënimit dhe shërbimit provës, gjithashtu qendra është tashmë një institucion I ri I cili jo vetëm ka akses në këtë sistem, por gjithashtu do të mundësoj që përmes analizave dhe nga të dhënat e gjeneruara nga ky sistem të targetoj të gjithë politikat në fushën e parandalimit të krimit të miturve. Faleminderit.